Dy kontraste ka patur mbledhja këtij fund muaji i Këshillit Bashkiak të Shkodrës. Me konsensus dhe në pak minuta votoi pikat e para të rendit të ditës së ndihmën ekonomike dhe pa aftësinë, fondin e kushtëzuar prej 6% për 3 muajt e parë të vitit, si dhe mbështetjen financiare për shtëpitë të djegura nga zjarri. Ndërsa debatet e para i krijoi miratim i linjave të rregullta të udhëtarëve Shkodër-Shoshkodër dhe Shkodër-Pulç-Shkodër, Këshilltari Mark Rupa në pak rreshta duke dhënë argumenta më shumë se bindës për atë që ai me të drejtë nuk e cilësoi rrugë, por një shteg. Kërkoj që më parë të ndërhyet për riparimin e saj e më pas të zgjidhet edhe kjo problematik. Ajo rrugë nuk është realisht një rrugë, mund të konsiderohet shteg, pra nuk plotëson asnjë kondicion që të jetë rrugë automobilistike, nuk ka tabela. Pjesën më të madhe të veprimtarit i ka dëmtuar, sipërfaqja e rrugës në 80% sa jashtë e dëmtuar rënë. Shumë e vështirë kalu edhe prej foristradave, jo më prej furgonave. Ka rrezik rrshitje, ka rramje gusht të vazhdueshme, ka pasur automjet të dëmtuar të atyre që lëvizin pa licencë. Unë nuk mund të miratoj të konsideroj një linjë të rregullt, asnjë licencë për atë rrugë. Por të ngrihemi gjithë banë bashkë me qytetarët, bashkë me automjetet, që e bajnë atë zonë dhe protestojmë që të vetë një buxhet i veçantë për atë rrugë dhe mos kena më viktima të tjera në atë rrugë. Fatlumnuria zgjolli të argumentoi ligjërisht pse nuk qëndron kjo nisëm sot dhe kërkoi që më parë bashkia të miratojë rregulloren e transportit. E gjej me risk rregullimin e këtij shërbimi nëse se miratohen pa rregullore. Ideja me kry shërbime pa rregullore shërbimit është në kundërshtim me ligjin. Nëse ju do ta jepni me këtë me një koncesion ose me tender ose me një shërbim të tretë, që shkon ndodhur për herë, dhe nuk keni rregullore, nesër me dashje bëjnë rregullore e keni të pamundur, sepse termet e kontratës kur ta firmosin ju pengojnë me ndryshu diçka. Debati solli edhe çështja e dëmshpërblimeve të familjeve të zonave të përmbytura, ku bashkia ka përmbyllur vlerësimin për shtëpitë dhe ka bërë gati të dhënat për Ministrinë e Linjës. Tek pjesa që ishim shumë transparent, aty kam qesh me lot kur kam pas se ishin dëmtu djeg 3 dhoma materiale, por 4 dyshek tek. Nuk arrisha një pjesu, 300 me 4, sinqerisht. Del që në 19 emra, gjysa janë që nuk kanë këtë problem heq. S'kanë baj me përmytjet heq. Në bas të ku janë ba? Ose në qëfar kriterës janë, se mund t'jenë përmytën, pa ka kriterët... E gjithë procedura, dikush ma duhet të mbaj përgjithsi. Atëherë, në momenti që ne i përbalë me publikun, atëherë, në çdo moment, ekipet kanë detyrën që debatojnë ligjin. Në momentin që ne marrim përsipër për diskutuar diçka në këshill dhe anatemohet që është bërë diçka e padrejtë për arsye korruptive, sikurse ju e anatemuat, atëherë unë kam nevojë të di emrat. Tjena korrekt, i herë me vetin, pas të edhe me qytetarët. Ju kena që ahallin shumë drejtësh, ta shi doli ku halë, po i rënojmë, o administratorët, o komisionin, o qytetarët. Në qovë se ka një rast korruptiv, ne do të dërëjmë gjithës bashkë. Në qovë se nuk ka rast korruptiv këto, është gabim me folë, ata njerës kanë vujtë edhe sa të dënëmi përbalë të gjëna. Nëse kam edhe në Ibanez, që mund të ketë në Jankes, unë femë që duhet shku të verifikun. Këtë aspekt e kisha, përsa i përket numrit të banesave të përmytuna, unë për e themë që ka kënë shumë i malë, pa marësisht në si janë vlerësu, të merët parasysh, merët konsiderat dhe nga qeveria dhe të filloj një zhdamtim sa do minimal. Në fund, kjo piku miratua me 26 vota pro dhe një abstenim. Në total, përfituese janë 19 familje në Antëmalit, 17 në Dajsh, 17 në Rethina dhe 23 në qytet. Por mbledhjen tjetër u shty pika për dhënje me qirata ekonomisë pyjore kullosore Bushat Bërdic për një kompani celulare, pasi vendi për zgjedhur është zonë mbrojtur nga monumentet e kulturës dhe do të kërkohet së pari një informacion. Kundër nuk ka, miratohet.